Alketati a i shpallur në kërkim ndërkombëtar u arrestua në një hotel të Durrësit me qëllim ekstradimin e tij drejt Italisë. 50 vjeçari ishte dënuar me 20 vjet burg nga drejtësia italiane për trafik të lëndëve narkotike. Ai ka trafikuar nga Shqipëria drejt Italisë sasi të mëdha droge gjatë periudhës 2003-2004, të paktën rreth 10 kg heroin për çdo rast. Atia ka bashkëpunuar me 40 shtetas të tjerë për trafikimin e lëndëve narkotike nëpërmjet automjeteve të transportit ndërkombëtar. I njohur ndryshe edhe si Zoti i drogës, Atia ka vuajtur 16 vite burg në Shqipëri për trafik droge, por nuk i njihen në Itali, pasi nuk ka marrëveshje mes dy vendeve. Sipas autoriteteve italiane, vetëm gjatë viteve 2003-2004, ai ka arritur të trafikojë në Milano 350 kg heroin dhe 190 kg kokainë me vlerë rreth 40 milion euro. Për herë të parë, ai u arrestua në vitin 2008 me kërkesë të autoriteteve italiane. Dosja u transferua në Shqipëri, ku gjykata e krimeve të rënda e dënoi Atin me 10 vjet e 8 muaj burg në vitin 2010. Në 5 mars të vitit 2018, gjykata e Durrësit refuzoi kërkesën për ekstradimin e Alketatis dhe i hoqi masën e sigurisë arrest me burg. Vendimi shkaktoi precedent që u debatua gjatë dhe u bë shkak për kërkesat për hetimin e gjyqtarëve që dhanë vendimin. Ndërkohë i akuzuari si boss droge rifitoi lirinë dhe nuk u gjet më nga policia në gjykatat shqiptare që shpesh kundërshtonin njëra tjetrën, vijoi betejë për të mos u ekstraduar në Itali. Ai rifitoi lirinë më 23 dhjetor 2014, pasi ka përfunduar vuajtjen e dënimit të dhënë në Shqipëri për të njëjtin aktivitet kriminal, u dënua nga gjykata italiane me 20 vjet burgim, ku autoritetet aty kërkuan arrestimin në vitin 2017 me qëllim ekstradimi.